Dosja në ngarkim të kryetarit të bashkisë së Kavajës Elvis Roshi, i akuzuar për goditje për shkak të detyrës, kundërshtim të policisë dhe kanosje, i ka kaluar për ndjekje prokurorisë së Kavajës. Aktualisht, zoti Roshi ndodhet në dhomat e paraburgimit të drejtorisë së policisë së Tiranës në pritje të vendimit për masën e sigurisë. Në përgjigje të pyetjeve të Vision Plus, ministri i Brendshëm Flamur Noka ka mohuar të ketë gishtë në arrestimin e kryebashkiakut të Kavajës. Organet e rendit kanë detyrën e tyre të zbatojnë ligjin dhe kaq. Në këtë rast u procedua me arrestim dhe në raste të tjera ku ka pasur dhunë nuk janë arrestuar persona. Unë mos ju dukem gjithë si drejtuesi i policisë së shtetit. Unë jam ministër. Policia e shtetit zbaton detyrën konform ligjit, nuk zbaton detyrën konform urdhave që mendon ose që sajojnë ata. Pastaj kjo është një prallë që e ka sajuar prej të parë, ka sajuar shumë prallë, nuk mund merrem unë me prallë, unë merrem me punë. Gjatë ditës së sotme, avokati mbrojtës i Elvis Roshit, Plarent Ndreca, ka kërkuar nga prokurori i Kavajës, Besnik Muçi, lirimin e klientit të tij. Përmes një letre zyrtare mbrojtës ligjori Roshit, sqaron se arrestimi në flagrancë i kryetarit të bashkisë është kryer në kundërshtim flagrant me kodin e procedurës penale. Ndërkohë kanë dalë në dritë edhe detajet të tjera nga incidenti i djeshëm në stadiumin e Kavajës gjatë ndeshjes Besa Tirana. Fotoja e bërë publike tregon momentin kur trajneri i Tiranës Nevil Dede ka përshëndetur me grush tifozët Kavajës, kur ndeshja ishte 1-0 për skuadrën vendase. Juristi Ferdinand Doja thot për Vision Plus se veprimi i djeshëm i policisë është i nxituar dhe i pabazuar ligjërisht. Ndalimi i tij për mendimin tim është i paligjshëm, sepse përpara se të bëjë ndalimin, duhet ishte bërë hetimi i plotë i çështjes dhe pasaj të konkludoj për mas sigurimi, gjë që u procedua shpejt e shpejt, nuk e di pse, në rastin konkret, edhe pse kishim të bënim me një personalitet, si që është kryetari bashkisë, për arsye kjo edhe sepse nuk kishte rrezik hikje, nuk kishte asnjë lloj rreziku që të prishte ose të dëmtonte hetimet. Rasti i djeshëm nuk ka qenë i vetmi ndodhur në stadiumet tona, ku dhuna ka qenë shoqëruesja e pandar e futbollit shqiptar. Në fushkruaj në prill të vitit 2008, ish deputeti republikan Hajrullah Paturi rrau gjyqtarin e takimit Iliria Alt Petrol, Shkëlqim Guçe, por ai nuk u dënua pasi kuvendi nuk ja hoqi imunitetin të zgjedhurit. Gjatë ndeshjes shkumbini flamurtari në maj të vitit 2012, u akuzua nga palët deputeti i zonës Dashnor Sula, madje deri për kërcënim me armë, por askush nuk u penalizua dhe rezultati ishte se zoti Sula kishte patur në dorë një pistolet lodër. Ndërsa për ngjarje të bujshme, si 21 janari me pasoj vdekjen e njerëzve, ish komandanti i gardës Andrea Prendi u hetua gjithkohon në arrest shtëpie.